E diela e gjashtë e Lukait, shëndërrues karakteresh, e gjetë njeriu duke ndenjur, të veshur e të urtësuar. Të padurueshme janë prangat e mëkatit, dhe kjo ndodh, sepse roje e burgu është vetë Satanai. Me të vërtet, sa shumë vuan njeriu për shkakun e ti, por është e abitshme, me gjithë se dëshiron të lirohet, nuk bën asnjë përpjekje të këpuz zinxhirët, që e kanë lidhur nga duart e këmbët, dhe kjo është për të ardhur keq. Fatmirësisht që ndërryn Perëndia, Jezu Krishti, çlirimtari dhe shpëtimtari, sepse me fuqinë mbi natyrshme që ka, ja lidh duart mbrapa djallit dhe e çliron njeriu e mirë, dhe jo vetëm kaq, por dhe diçka më tepër. Pas çlirimit, e shndëron karakterin e tij, e bën më të mirë njeriu, të marrin e bën të logjikshëm, barbarin të urtë, të pamoralshmin të moralshëm. Një rast të till, na shfaq pjesa e Gadarinasit të demonizuar. Në breg të liqenit Gjenisaret, ngrije i qyteza e Gadarinve. Banorët e saj ishin bujq, blegtor dhe peshkatar. Nga ato që na përmend pjesa e Ungjillit, duket se nuk ishin njerëz të Perëndisë. Midis tyre, ishte edhe një i demonizuar. Ishte pushtuar nga shumë demon që e torturonin te imase. E lidhin me zinxhir që të jeti pa rrezikshëm, por frymë dinake që kishte brenda ti, bënin diçka të tmerrshme. I jepnin fuqi trupore satanike në mënyrë që të këpuz zinxhirët e trash dhe të vrapojnë në vende të shkreta. Atje përfundonte, duke u larguar si një kal pa fre dhe duke këputur çdo kapistër. Djalli me mani e torturonte natë dita të njëri të mjerë, sepse Satanai është armiku i madh i shpirtit tonë. Nuk ka asnjë dyshim për të krishterin që djalli është një realitet. Sigurisht, nuk e shikojmë me sy tanë sepse është frymë, por shikojmë veprat e tij njerëzvrasës edhe të liga, viktimat e tij të shumta dhe tragjike. Demonët i luftojnë njerëzit me urrejtje satanike natë e ditë. Qëllimi i tyre është të na largojnë nga Perëndia, nga Zoti ynë dhe nga kisha e tij, të zhvillojnë brenda nesh pasionet dhe dobësitë e karakterit ton, të na sjellin trazir, mosbindje, kureshtje të sëmur dhe çdo të keqe. Një përpjekje tjetër e demonëve është të na mbështjellin me errësirën e vetmisë, të na ndajnë nga persona që kanë lidhje me Perëndin dhe na ndihmojnë shpirtërisht, dhe arrin këtë duke i frymëzuar njerëzit të mbyllen në vetvete, të largohen nga shoqëria e njerëzve, siç bën dhe më të demonizuarin që përmendim. Para se të pranoj vizitën e Jezu Krishtit, i këpuste zinxhirët dhe vraponte në vende të shkreta. Tani shijon prezencën e Zotit. Qëndron si dele pran këmbëve të Jesuit, të bariu të mirë. Ai, që i pëlqente të banonte në vareza, apo thuajse i zhveshur, tani është i qetë, i veshur dhe i urtë. Ky ndryshim i mrekullueshëm i të demonizuarit të Gadarinëve na jep rastin të konstatojmë një temë të rëndësishme, ndryshimin dhe shndërimin që i bëhet trupit të njeriut kur i afrohet Krishtit çlirimtar dhe pranon hirin e tij të tërfuqishëm. Një shndërim i mrekullueshëm ndodh në shpirtin, por dhe në trupin e atij njeriu që e bën Krishtin çlirimtarin dhe shpëtimtarin e tij personal. Fjala shndërohem do të thotë ndryshoj pamjen, ndryshoj fytyrën, ndryshohet dhe pamja jashtme. Në fillim, pamja e njeriu që demonizohet, që dehet, që shanë të shenjtat, ishte të mërshme. Syte turbullt, mimika e egër, shikimi i tij i ashpër dhe i dyshimt, i mbushur me dinakëri. Tani, syte ti kthjellohen, shikon me thjeshtësi, me mirësi dhe dashuri. Fytyra e tij shkëlqen nga gëzimi dhe rezaton paqen e Krishtit. Njeriu që e njohu me të vërtet Zotin, besoi se dhe trupi i tij është krijesë e atij, tempulli gjallë i shpirtit të shenjt, vendi i hirshëm dhe i shenjt. Na e thot qartë apostull Pavli, apo nuk e dini se trupi juaj është tempulli frymës së shenjt, që rinë ju, të cilën e keni nga Perëndia,
dhe nuk jeni të vetvetes, këtë besim dhe këtë frymë kishin gjithmonë të krishterët për trupin e tyre, si edhe për trupat e njerëzve të tjerë, por trupi ynë është edhe gjymtyre Krishtit. Trupi i çdo të krishteri nuk është mish, që ekspozohet në çdo reklam dhe hidhet në treg, është gjymtyre e trupit mistik të Krishtit. Ky besim na bën të shikojmë ndryshe trupin ton dhe trupat e njerëzve të tjerë, me sy të pastër, me respekt, dhe ky besim pasqyrohet në fytyrën ton. Le ta vërejmë disi më tepër të demonizuarin që u shërua. Së pari, u ul pranë këmbëve të Jisuit, i veshur dhe i urtësuar. Pastaj i lut Jisuit të mbetet bashkë me të, dhe së fundi mori urdhrin nga Zoti të shpallë njerëzve të tij mrekullitë e Perëndisë. Me fjalë të tjera, këtu kemi një njeri që brenda pak kohe shfaq një ndryshim të abitshëm. Nga njëri i demonve u bë apostull i Zotit. Hiri i Krishtit veproja i shumë, sa që për disa minuta të orës bëri një shenjtor. Dhe sigurisht, kjo është një mbrekulli nga të shumtat që bëhen në botë, dhe duhet të themi se kjo nuk është e vetmja. Aq dhe aq mbrekulli të ngjashme bëhen erë pasere brenda kishës sonë. Njerëz të demonizuar me demon të shumë dhe të larmishëm, që ishin një plagë në shoqëri brenda pak kohe, ndryshuan rënjësisht dhe u bën të krishterë me Krishtin në zemrën e tyre. Dhe ndërkohë që nuk kanë diploma teologjie, prapë se prapë janë të parët dhe më të mirët në kishë. Rëfehen, kungohen dhe u thonë të tjerëve dy fjalë të krishtera. Në familje janë të urtët që ndërtojnë shtëpi, që kultivojnë frymën e bashkimit, që kontribuojnë në bashkëtesën harmonike dhe i rrisin fëmijët e tyre me edukatën dhe këshillën me Krishtin. Në shoqëri janë qytetarë të mirë që u nënshtrojnë pushteteve që janë mbi ta, që i rregullojnë marrëdhëniet e tyre sipas ligjit të Perëndisë dhe të shtetit dhe ndihmojnë për përparimin e bashkësisë. Çdo veprim i tyre, qoftë kur hanë, qoftë kur pinë, apo në çdo gjë që bëjnë, të gjitha i bëjnë për lavdi të Perëndisë. Domethënë, bijtë e demonëve me hirin e Krishtit bëhen bijtë të Perëndisë. Por si do t'i përballojmë demonët e tmerrshëm që të gjithë na ngacmojnë pak apo shumë? Zoti ynë na jep përgjigjen me fjalët e tij: rini zjuar dhe lutuni që të mos hyni në ngasje. Kur dikush rizjuar, nuk ka bitet në momentin e vështirë të ngasjes. Mos ke frikë pra, kur rizjuar dhe kujdesesh, demonët nuk mund të bëjnë keq, kur jemi vigjilent dhe rimzjuar. Në lidhje me këtë temë, Shën Johan Gojarti na këshillon: shiko mirë dhe vëzhgo vigjilues, cili nga demonët dinak të lufton pa pushim, kur qëndron apo udhëton, apo riulur, apo lëviz trupin, apo punon, apo lutesh ose fle. Dinak është djalli, e pohoj dhe unë, por ndaj vetes së tij është dinak jo tek ne, nëse rimzyuar dhe jemi të përmbajtur. Arma e dytë është lutja e gjallë. Kur në kohën e ngasjes, i ngrem sytë tanë dhe zemrën tonë drejt qiellit dhe kërkojmë ndihmën në Jezu Krishtit, atëherë fshikullojmë demonët dhe largohen. Shën Agustini na këshillon: djalli kundër teje, ti kundrejt Perëndisë, dhe atëherë vjen fitoria. Kryqi i Krishtit ton është një armë tjetër e frikshme në duart tona kundër djallit. Shën Kozmaj nga Etolia shkruan në mënyrë karakteristike në mësimdhënit e tij: kryqi i ndjek demonët dhe largohen si rufe, dhe ai që e bën nuk ka kur dëm, por e ruan nga çdo gjë helmuese dhe nga çdo tundim demoniak. Vëllezërit e mi të dashur në Krishtin, Jesu Krishti ka gjithë fuqinë të të çlirojë dhe të shpëtojë nga robëria e Satanait. Ai i këput gjithë zinxhirët e tmerrshëm të robërisë së viktimave të djallit, çliron nga gratska dhe kurthet e tija. Le të përikim pra gjithmonë tek ai, që pran ti të shijojmë jetë, gëzim, siguri, paqe dhe lumturi të vërtet. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, im Zot Ignati.